Samandat dhe Simonet merru në Shkodrë. Dë. Me ndoni se e keni fituar? Po, në gjithë Shqipërinë, keni një projekcion sa mund shkojnë PSD-ja? Mendojmë për dy mandate në Tiranë. Një në të gatshë për të bërë koalicion partisë. Nëse keni një ftesë nga Zoti Basha, do të pranoni një koalicion?